Jo, përshëndetje gjithë, mirë se vini përsëri një video të re për gaming, mirë se vini përsëri një video me në channelin ton, bro. Mirë se vini bro përsëri me i lojën tuaj më të preferuar në kanalin tim dhe lojën që kam postuar më shumë video, EA FC 26. Si të shikoni, bro, Brazil, si ta përshikoni tek ekipi im, ta për çfarë do gjë që përshikoni, bro, ka dal, bro, jo që ka dal eventi i ri, jo që ka dal ekipi i ri, plus dhe unë çfarë lojtari ka marr, bro, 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 nuk e keni iden. Nuk e keni iden, në FIFA ka ndodhur gjërat më të mira dhe më të bukura që mund të doja ndonjëherë. Tani, bro, para se t'ju them dhe këta gjitha, klikoni butonin like dhe do ju falenderoja shumë, bro, që vini janë kaluar e 90 ca like, ju falenderoj shumë, bro, ju thash 70, 90. Kështu që, bro, ju falenderoj shumë shumë fare që gjithë. Tani, bro, pa fillojmë, bëni gjithë like, para se të dërgoj gjatë, bëni gjithë video like, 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 që të hecam më shumë video. Kemi, bro, në fillim fare, bro, kemi të tournament. Që se nuk e kuptoni shumë, bro, kjo është eventi i World Cup-i, vetëm se nuk është fix fix, sepse merr copyright, më duket, sepse nuk është më FIFA Mobile, tani është EA FC Mobile dhe prandaj kam bërë në këtë mënyrë. Besoj se e kuptoj, se janë gjitha ekipet e Kupës së Botës, që Japonia, i përveç Italisë, nuk e di pse është Italia këtu një herë, ishte Bosnia, po ai vajlesht. Kështu që, bro, ka dal eventi Kupës së Botës, ka dal UTOTS-i gjithashtu, ka dal edhe UTOTS-i, ama nuk e kam vëref, nuk më ka interesuar shumë UTOTS-i. Se kot ishte, nuk është një gjë interesante. Shumë, bro, më ka interesuar kjo e World Cup. Shikoni, bro, ka dal edhe Brazili si ekip, edhe FIFA, bro, ka bërë një update të madh. Edhe, bro, si se shikoni, e pat besoj, normal. Është pa dashur, nuk do ta shtyja por nisin. E shikoni, bro, HLB, në vitin janë kaluar po thoja, pu kur në vitin që më Modric që thoja, më duhet LB, jo, po ngela me të Timberin, jo, po do munduhem të marr Di Marcon. Dhe pas tëra atyre mundimesh, bro, më në fund Di Marcon e mora. Shiko sa blim, bro, 136 pace, 122 shooting, 173 passing, dribbling 177, defending 186 dhe physical 163. Bëni, bro, like sa më shumë të video se ja vlen. Ja vlen, bro, ja ku janë të lojtarët, edhe FIFA, bro, edhe ka rregulluar dhe e ka dhjerë pak. Do thonjë pse, bro, jo të tregojmë për pak. Të shkoni për të pse kanë ndryshuar disa isha formati këty është bërë çik më ndryshe. Biles, bro, tek challenge lozni që disa e keni isha free plot. Kështu që, bro, mua shumë më pëlqen kjo tek tournamenti, do me thënë që është World Cup-i, ja, po e marr për një ekip, e marr një bam bam, po ai po marr Argentina. E bi për shembull World Class, tu e ndryshoj, po dua për shembull u Argentina Brazil për shembull, bi këntina. Ai shkoni për se sa bukur, sho. The World's Game, EA FC Mobile. Del ekipi Argentinës, shi sa bukur, bro. Tani, bro, këtu janë nis lojës dhe çfarë bën ekipin, nuk e di me Messi, ah, okay. Messi 170 over, ah, sa pak. Ama, bro, këtë ku bote nuk e kam ide. Ah, ah, që dhe ikonat, bro, se kam vere. Batistuta, Maradona, Batistuta, ah, ka put dhe Batistuta në FIFA, bro, për të parë. S'ka qenë. Nuk ka qenë Batistuta në herë. Nëse, bro, thjesht është shumë e bukur, unë këtu kam lozë një dy herë, vetëm të ikonat që kam vere fare. Nëse, bro. Bëni të video sa më shumë like, bro, se ja vlen, sepse dhe unë më kam marrë Di Marco, një super, super lojtar. Nuk e keni iden, bro, se sa mirë, bro. Dhe se keni iden, bro, se sa kështu kam disenje, prisi, kam bërë, bro, edhe 1700 kupa, i kam gati për lojtarin e ri që do marr, që është sekret për ditën tjetër. Kështu që, bro, super, kështu që kjo i bro e meriton një like, një subscribe kjo video, më thënë për subscribe kanalin dhe like video. Këto janë ndryshimet, bro, më pëlqyen, por nuk e di nëse e dini, nuk e di nëse ju e keni vënë re që kur bën power shota dhe finesse shota janë bërë me bug, sa si mund ta them unë. Janë prishur. Ja, bro, unë po futem në një divizion rival tani sa më shpejt. Edhe do ta shikoni se si është bërë. Ja, bro, jam shumë shumë i lumtur bërë me FIFA që ka bërë të gjë. Ah, edhe një gjë tjetër, bro, tani në qoftë se kush do të më çojë ADD se ja pranoj se e ka lënë FIFA limiti deri në 100. Deri në 100, bro, unë nuve ju pranoj normal, kështu që më çoni që gjithë ADD. Kush më ka çuar, ja kam pranuar gjithë. Kështu që bëni që gjithë, bro. Më çoni friend, kush dëshiron të lozë me mua, kush më dëshiron pastaj më lesht. Tani, bro, u, ku i nga pas ato fanella, bro. Është sa bukur. Ka ndryshuar pak kjo mënyra e kamerës. Se si dalin, se si bën lojtarët. Ja, ky po pas ekip të mirë pas atë Sané në tots. Edhe këtë do ju them, për tani ka ndryshuar pak modeli kur bën ndeshje me shokët, e çon me kod, edhe gjëja që kam dashur, që ku diu që në FIFA 20, më të ka qenë, bro, që kur bën ndeshje me shokët ta çoje me penalti dhe me extra time. Tani nëse dalim me një, unë e zë me një prej jush, bëjmë extra time. Nëse dalim pra barazim, nuk bëhet asnjë gol, asnjë gjë ose thjesht bëjmë pra gola, po dalim barazim. Atëherë, bro, do vemi në penalti. Mua më ka pëlqyer shumë kjo gjë dhe kjo gjë. Kemi si nuk e di si thon kësaj, po ja kjo që doli aty lojtarit të tij në kokë. Më ka pëlqyer shumë. Hajde Haaland, golazo. Këto për janë gjëra të bukura, më pëlqejnë, vetëm dy gjëra s'më pëlqejnë, bro. Tani nuk ke shanse të godas me power shot apo full. Ja, do provoj unë një herë, por tani do bëj një goditje me power shot full, ë. Nuk e di nëse e ka rregulluar, po jo, mua nuk më pëlqeu fare kjo gjë. Në qoftë se godet topin, bro, full power shot me të kuqe, e çon topin ky, bro, në të bubit. Edhe mua kjo gjë më ka mërzitur shumë. Për ta provim power shot. Hapo çik. O bro, po hajde se nuk ta bëj gol, mos kemi rak. Shi, bro, çfarë negativi. Nëse po besoj e dini se ta keni parë në internet, në TikTok, në gjëra të tilla. A të dhjesha se mirë, bro, bro. Edhe kështu tani bro me përqet, e kam bërë shumë keq të kam bërë keq, e kam prish bër. Po jo, po do të Brazil 100 zori, jo po kupën e botës i ka bërë mirë. Keme 100 zori, i ka bërë mirë. Ama lojën për shembull që dua unë tani të loz. Atë me penalti, bro, çdo gjë e kam bërë mirë që të kënaqesh. Ama këtë gameplay kur loz, në vend ta rregullonin, e kam bërë më mut. Mua kjo gjë më të çon. Deli lojët. E futbolli për shembull gameplay si ka ta mut. Po ama është një lëmsh i madh në futboll, bro, kështu që më tani s'më pëlqen. FIFA, bro, kam për shembull se FIFA 27 në qoftë se i bën, nëse se bën FIFA 27, atëherë, bro, ka mbaruar loja. Ç'është ta bërë? Katastrofë. FIFA u prish, po vazhdon e po prishet me të mua. Unë nuk e di, me ka ditë se njerëz që ju pëlqen, po thonë më mirë që u bë kështu power shoti. Mua, bro, s'më pëlqen fare. Është për me vështirë të bësh gol tani, bro. Edhe finesse shoti, bro, finesse shoti që unë kam qenë i prefer, e ka prishur. Tani shko, bro, unë tani ta kisha bërë të finesse shot full me të kuqe dhe pak më larg, do të thënë më larg bëhet më mirë. Ama të kisha bërë më afër, do kish vetë puna mund, do kisha çuar topin se keni bërë. Prandaj, bro, s'më pëlqen kjo gjë. Ama, në qoftë se më pyesni për kupën e botës, për kultozën, se ja, ditë ditë të bëj, bravo i shoh FIFA, s'na ka kënaqur, ja për të me pen. Ama, për gjë tjera jo. Ja, bro, ta lojtarët e UTOS-it janë të paparë. Thjesht, bro, unë doja pak ndihmë tuaj në koment. Si mendoni? Cili lojtar të heq edhe ta bëj UTOS? Di Marcon, Modricin, Gabrielin, Llorente nuk e di nga që UTOS e vajtë është një talent. Më thënë, Gabrieli, Modric edhe Di Marco. Ku, bro, më shumë jam midis Modricit dhe Di Marcos për ta bërë UTOS. Kështu mos më thonë se nuk është se do ta heq do t'ja marr. Thjesht e marr UTOS, e marr më të mirë. Marr thjesht më mirë nga kup minus, është se kam problem. E pas të kisha 1700 kupa. Okej, po për të fokusohem pas tani se s'kam fol fare. Besti. Ky Besti, bro, s'më pëlqen fare. Ky pak ishte kot. Tani që prishën edhe këtë një goditje, ky është më mut akoma, kështu që nga muti në mut. Ja, e bro, bro, bro. Besti është shumë overrated. Vlerësuar kot fare. Nuk e di ose s'di unë ose s'e di. Ja, bro. Shikoni sa keq, bro, shikoni sa keq. Bro, bravo. Ja, e di se di apo që kur thoja. Thjesht nuk ka gjë, ti do marr një portier të ri që është i mirë. E duan shumë veta. Dhe ja vlen, besoj. E të me një. Ja, po tani të finesse sot mund ta dhjes. U, e bëri vjevi rast në gjis. Po, e pa nuk e është me të kuqe, thjesht më pëlqen të më shumë kur godisja me të kuqe, për shtypja full. Dhe thjesht ndoshta është dhe puna që kam pas goxha kohë me FIFA dhe jemi mësuar që të gjithë të godasim full. Thjesht të power shotat e kanë dhjerë. Muhabetin. Kjo bërë një ndeshje ekstreme fort, 3-2 për kemi nxjerrë jetën. Është, what? Ma Haalandi, Gigi ka thënë, e mua dhjem fare. E dhjem. Gigi, bro, ishte një ndeshje shumë e fortë. Edhe ky kundërshtari, bro, në qoftë se futre nuk ishte shumë over, ama ka bërë një lojë, bro, të përkryer. Hajde Tchouameni. A kapi bukur ai aty. Semenyo, Ousmane Dembele. Ah, bravo, ky Di Marco, bro, ajo tha që është i mirë, ky Di Marco më pëlqen shumë. Prandaj, bro, dua që ta bëj TOTS, kam shumë qejf ta fiksi. U, bro, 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 kam marrë t'ju them që do ta shikoni nga një se çfarë kam marrë t'ju them. Do ta shikoni, s'po ju them unë. Shikoni. Apa e shikoni, bro, Player of the Match, Haalandi, kanë nxjerrë, bro, edhe një gjithë e FIFA që tani tregon lojtarin e ndeshjes që më pëlqen ekstrem shumë. Unë mendoj se lojtari i ndeshjes ishte Semenyo, por s'ka gjë. Kjo gjë, bro, content update, what? Ej, ej, bro, mos më thoj që s'ma që fitoni FIFA se janë zjarë. Bërë një update, nuk e di për çfarë update i ka bërë në këtë orë. Ora 3 pas ditës është, nuk kam jo ora 3, 2 e ca më duhet, po nuk ja kam iden për çfarë update i ka bërë. Nëse sa dhe do ta presim, do ta vazhdoj një moment tjetër, prete pak, bro. Nuk e di, po më vjen çudi FIFA çfarë mund të ketë bërë update. Kjo është arsyeja sepse po më vjen çudi. Oh, bro, sa po vono kanë atë në. Shit. Ah, bro, do ta, okay, GG, okay, wow, po. Po më bën dhe misterios tani për çfarë bëri update. Okay, gjë më kryesori është a më ka shpejt fitoren apo jo, bro. Po s'ma ka shpejt, s'kam fjalë. Okay, GG, më shpejt. 12 ylla, 12 ylla, 20 ylla, bro. Po të los FIFA i shumë. Tani, bro, edhe një lojë tjetër. Bro, 112 plus. Do ta provojmë të po. Failed. Ah, bro, më duket nuk bi do të lëra, what? Bro, what? Qa bëri FIFA? Qa shkoj update që ka bërë content update? What? Bro, a ka bërë një update, a ka nxjerrë një gjë të re tek Exchange-ja? Këtu a ka nxjerrë një gjë të reja? A se ka nxjerrë të mirë, ta marrë. Bro, si qere, sa dhe nuk e di që qa po, nuk po më litë los. Nëse, bro, ka nxjerrë një gjë të re, nuk e di. Nëse e dini ju, bro, më thoni ose e thjesht që kot. Okej, nuk e kam iden, po provoj bëj ta provoj edhe një herë, nëse nuk bëhet s'ka problem, bi një ndeshje në kështu event. Okej, u kur. Tani po presim një lojtar. GG, e gjetëm. Okej, kjo që nga bro, nuk e di, shumë pak veta po e çon Brazilin, bro, what? U mendova, bro, se Brazili kur cili do çojë nga shumë veta se. Zia jetën, bro, mendoj se Ah, sa i pas sa bërë sulmi ky boti, o vlla. I kanë zirë jetën, shok. Bro, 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 ky me këtë sulm, bro. Kë do ketë në sulm ky, o vlla? Ah, mi këtë bateria. Shit. Nëse, bro, shumë pak sulmin e këtij. Bro, është normal. Ah, ka Ronaldo. Ka Ronaldo, bro. Po pra, bro, ka dhirë rastin të Ronaldo, bro. Ky Cristiano Ronaldo shumë, shumë, shumë i fortë. Po, gjithsesi, bro, një që se nuk më intereson se kam 12 ylla. Okay, GG, hajde Joao Felix. Mourinho, Jose Mourinho, se çka. Hajde Cafu, Di Marco, ta futim byth. Ah, mos e bresha, bro. Ju bën veç nuk tha gjë. Okej, Gullit, okej, Gulliti aty. Si thes me mut, me zi lëviz. Jo, bro, unë sigurisht jam lojtar pensionista, s'ka marrë pensionin akoma, s'ozin ka sa të marrin lekë, se s'ka shans. Hajde Haaland. Semenyo. Semenyo, bro, fuck, çfarë po ndodh? Bravo Semenyo, futet mbrojtje jo rast. Van Dijk. Sane, bro. Bro, ky Sane është shumë i fortë, nuk ka shans. 117 over kaq i mirë. Sa mi los, mund ta se los vetëm ai, po të gjithë los ka mirë, logjikisht me të. Bravo Normand. Hajde Marko me pasa bët dalim për 2 gol, të me 13 ylla t'i afrojmë shumë të yllçit. Hajde, Semenyo. Bravo. Ah! E përplasa topin me këtë Van Dijkun, e jefsha Van Dijkun. Bro, bro, o Di Marco, të dëlbri ka fuja që shërë të për vetë. Ah, bravo. S'kam ku t'ja japa, bro, shumë i bllokuar. Dil një, jo, bë dil një, ja, Modrici. Hajde Modric, di razën. Hajde me kok. Ua, lan, avash, avash, si ja futën në një vend të linda, në vend të liga ti. Co po në internet. Ja Chouameni, Chouameni, Gjino një. E pse s'veti gol përgjithësi vaj jashtë. Bro, ku kafoja, bro? Kam pa, bro, ju që nuk e dini ju, bro, kafun, se keni din se sa që kam pasur edhe kam ta kem në ekip. Një lojtar brazilian të paktën. Sidomos, bro, Kylian Mbappé, Leda Bëdhip që ka dalë tani te ku TOTS-i, ëndër e kam. Edhe thjesht Haalandin TOTS të kisha. Të Mbappé TOTS tash Haalandin. Mbappé 120. Bro, kush nuk e do? Kush nuk e do, thoj. Kane. Lorient, ah, bro, opa, e ëngre gol, mos. Ronaldo, ah, bravo, ah, ishe bravo, bravo, ah, dalim për një counter attack, bro, kundër sulm, kundër sulm. Gullit. Bravo. Nuk turet, bro, shi e mban mbrojtjen mirë. Hajde goditja e besti, do, autogol, ah, jep sharas, se bëri autogol. Ah, edhe jo ka fuja aty për pak. E kujdes Tchouameni se mos me të kuq kështu. Na Tchouameni bre, kam thënë njëri e them prap kujdesin se ju rref. Ju re Tchouameni, ju kapin do Tchouameni, ju nxiu suratin. Be, e, qa futi ju Bale-in Messi, a je normal, o, bro. A ja, more seriozisht lojës tani. Gullit. Hajde, o best, o best. E i Belandi. O, be, a, bravo, e kaloi e kaloi bukur. E po normal, kështu është puna, e, ndonjëherë 10 Haalandi, 10 Besti, 10 Haalandi, 10 Besti, 10 Semenyo. Me radhë. Sa pe dhje, oh. Bravo Tchouameni, ja nxire para. Semenyo. A, bro, shumë, shumë mbrojtësa ka, po për në ramball. S'kam ku t'ja pasoj. Ah, bravo, hajde bje një herë me full. Edhe, bro, nuk po më lën. Çan do po ta bëjmë po shotin full. E çon topin në të bubit. Hajde, bro, ta hajde, bro, hajde. Një para. Hajde, e kemi kap, e bro, është bosh. Godet. Gol. Super gol. Më duket, bro, ndonjëherë, bro, më duket sikur frinë sot ata keq, ndonjëherë më duket sikur frinë sot ata nivel më shumë hard. Marrin hard, bro, marrin hard. Po e keni idenë, bro, se qa gola që kam bërë me power shot, do t'jetë në 70, 170, a pse ke gol jo? Kështu po. Do t'jetë në 70, do të shikoni që gola me power shot, bro, power shota kam bërë tani tepër të vështira për të shënuar. Tepër, tepër të vështira. Hajde bro, të marrim të mos, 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 e di variantin. Mos e di variantin. Mos, o bro, mos, o, mos, o, një ti penal, Tevez. Yes! GG për i kemi fituar dy ndeshje, kemi vajt me 13 ylla, dhe mos më tani do bi kontest aptik, prapë s'e pa mund të. Okej, bro, Oh, bro, që speedy, që po ndodhe, achievement, chill. Dhe so much, kur do Haalandi prapë tani? Tchouameni, jo. Kur ju them unë juve bro që do të bëni kujdes Tchouameni. Shkoni po edhe EFC Mobile, edhe FIFA ka pas që kush disa kërcënime që i ka bërë Tchouameni, ka thënë bën gap në man of the match, post hyra dorën. Nëse GG për përse shakave. Shumë ndeshje të mira kemi bërë. E meritonte Semenyo prap, mendoj unë, po Semenyo se kam vjedh dy herë.